mund shumë. Edhe unë kam knacin që ju kam sot në studio. Faleminderit shumë, e vlerësoj shumë faktin. E janë ju lutem. Faleminderit. Hajde Flamur, ullu i lirë që janë i fillimisht tregomni me disponim dhe me shëndet. Edhe ajo ro kres foma. Me disponim edhe me shëndet jena shumë mirë, disponimi më përshjet, edhe me shëndet që zotit mirë. Na gjithë mund jem qëtë pozitiv, edhe pse kjo është kongë me vujt, na e këna po verzion të kesh. Me vujt, me vujt edhe të kesh. Do me thonë për juve vujtja nuk ekziston, a? Jo. Po se ti ko kefe ju, po po Flamurin. Po që Flamur jam mirë, me për këto mirë, e kuptum, po për ty, edhe për mu mirë. Kësmet bëhet mirë, bëhet mirë. Bëhet mirë edhe për ty, a. Unë e më bëna me shakojtë, si thash, a ju ka ro kres fama, po për një me, qysh pëndijeni me krejt këtë vëmendjet madhe që e ga një marë? Me full, faktikisht, në haro pak, se nështë ta kena pas dhe dikon, për që të promosa ka shumë, o ju në herë. E tash, ju që në haro shumë, po po në vjen interesant. A më kur pishum komentet pozitive, për shumë 95%, po thamë se ma shumë, po ndihëm mirë dhe po punujnë atë natën me qitë diqka të rejnë nesër. Do me thot po ndihëm mirë, po në karo, pak sa me bovë, kreje, po mirë. Për me në gjëni, besoja. Por realisht e kemi edhe një shok që është pjesë juja, është simtashi që sot ka qene pa mundur me qene në studio, e përshëndesim prej studio, së daj pozitiv, sikur se jo. Qysh u bët bashk ju të tre, sepse nëse bazohemi tek karjera juj, tek ajo që ju keni synu, ka qene prej kur keni qene shumë vogël. Që qysh e rëpuna me u bët bashk, fillimisht, edhe me thonë që okej, na po bëjmë koverat të ndryshëm në mënyrën tonë. Na jemi njoft për vitit 2011, kemi qenë bashkë pjesë ansomblit Shotgarica, ansomblit Dranosit, më thonë. Edhe prej aty jemi njoft, kemi posë që është një shumë njërë. Po, ndodhen, jo dëstane, po, na largon pak obligimit. Tu, rritu, obligimit ma shumë, edhe shkoda në largoj. Kërë dullë në shkodën Prishtinë, unë qanë në Dranas. Po, vitin 2020, në ajerë një, u takum rastisht dikon. Edhe të full të kesh, mosh është një amet e njëtë prej 2011, si kur me pas njëtë bashkë që dëdet. Apet e njëta energjia jona, e thash këna me po diqka. 2020 në ishë pak pra pandemisë. E banëm një cover, edhe pas taj fillu me video të posturë në stop qështu. Ta një gjithi të hajtë për marë dhe vlaun. Po edhe me vlaun e tina e në njëftë njëtë në stop gjina bashkë, do më thonë natër ku bojna prova ose mojna na i live në TikTok. Edhe ku i bojmë videot, jena në stop bashkë, tani energia ka qashtu edhe eftu më edhe vlohën tem. Edhe du një qkaj. Dhe me thonë, kohë maj lirë e ju në është bashkë, ose nëse si në bashkë, jena të fullë në stop. Jeni të fullë për muzikë dhe për projekte të treja. A do të që ja po atë hajri në një farforme rjetëve sociale, duke qenë se u bëku e gjatë që ju merëni me muzikë, për realisht vrullin më të madhë nëse mund të themi kështu e keni pas vetëm së fundmi me koverat të shumë që keni realizu në rjetën sociale. Normal që ira morë edhe maherë me tu, kena pas video viral edhe maherët. Po ju me shtu promosat që ka shumë që thënjete, sikur mujnë në fundit ju. E tash, normalisht ira me energji pak më të madhe, po punojna ma me vullnet, kena motiv shumë për matikër. Publiko të pëlqen që kjo energji e juhën, dhe këtë komentit janë dhe më dhonë komplimentë për energjin që... Po tash ka kaqë pozitiv, po me intereson me ditë, ju të tre. Nuk e di se edhe jashtë rrjetet sociale, na nuk e dim qka është diçka me mojt i dhëndim, në me vjetë që zbëllë të fjolë asë njerë, pas me dikanë. Dhe më dhonë, jena non stop të kishë. Edhe në TikTok veç e këna shprej ato qka jem na edhe jashtë rrjetet. Mërë Flamur, nuk është që po dalën shumë prej kur je ku një vogël, a? Këture vedo në tja mrapa. Sa vjeç ke qenë këto? Këtu kam qenë 8 ose 9 vjeç. Po duke është maj vogël atë, realisht, me qifte lindora, në përoda. Kjo është e kujtën këtë periud? Ka qenë periuda, maj e mirë në është a jeme se... Më ndeshën publikë shumë atë e për më ka ndoshtë atëherë, se sa tash në është a... Atëherë kanë posë një dashni shumë atë modhe për mu, publiko. Edhe këtu janë është ta, është një ono pepe i dorsën të pora që e më ko, është kjo video. Edhe dëmo, emocionit i këmë posë zero, që është prej atëherë. Së këmë posë emocionit e kur një temë, kur një më shku në përru të ose dikon. Po, a dëthë që së dashni a ma e sinqertë ka qenë ma herët se zotash? Shumë, shumë ma e sinqertë.
Po veç besoj që tash duan ndryshe. Nëse atëherë ta kanë kop foçën, tash mundet më marr me ta kop foçën kërkosh. Normal po. Tash i çet bakësh. Po më pëlqen shumë. Tash po du me ditë qysh cilat ndoshta kanë qenë i lirë komentet më të shpeshta të cilat ju i keni marr ose mesazhet më motivuese që i keni marr deri tash. Përfshirë këtu edhe më të çuditshmet. S'po di, komentet çështë a din jeni dyshe fantastike, që të thashtë dhe maherët për energji pozitive, edhe në veçën verzionit që shikrujmë na, edhe nëse e bojmë një cover dikuj, i në veçën verzionit që e bojmë na. Po tash përdu me ditë pëse ndoshta keni vendosë që krejt kongët, edhe ato ndoshta që janë ma sentimentale me i këthyjë në energjin e juj. Po, s'po di që shumë. Nuk e di, ato janë shumë ato në momentet pej, që quhet muzikë e shpirtit. Ashta është muzikë e shpirtit, çka që aty e bona. A din, ashta më e mirë se originali versioni jon. E, domethënë ai na ka ti ushtrua dhe e çt cover që jam ti bë fjalë, e kena po në TikTok. Edhe kanë një version ndryshe. Edhe kena provu pak. Edhe kena ftu edhe vllahun atë pjesën fillim, a din E on ku o t'jem? Din, është kongë, unë me ty nuk jam tani, tani lodhet e on e ku. Tani na i na i të më thonë në refren fill, edhe verzioni është ndrysh, edhe që kjo nështë e ka pëlqi publikut. Po, Flamura, ndoshta e përramendu të krejt të shpërndarje, sepse soj, po është shumë ftyra publike e kanë shpërnda kongën. Jo, faktikisht se këna menun që kam u shpërnda në që të promosë. Kush ju ka fasoj mas shumë ti që e shpërndajti? Kush në ka bëhë fasoj mas shumë ti? Nuk e di, nuk kena pas prej estrades, s'kena pas shumë nështë komentet. Jo shumë, po... Thuja se heç gati. Po nuk në ka pengua i sen, se kena pas publikun jashtë estrades qënë. Po në kanë, s'po di, modele... Nuk e di, s'ka met kush pa e pa e ngu. Aftur, dreshëm. Nuk ka met kush pa e ngu, e pa bo një video se me na komplimentu për këtë. Ta shka e bu një këtë cover ma të veçanë së sot tjertë, që me pas ndoshta krejt këtë shpërndarje që e ka momentalisht. Se ti, nështë ta që përthet kjo që ajo energjia e jonë, që e këna shprej, se të kesh, të vuj, të kesh. Që ajo, po mënu me anë që shumicën e komente... Pak përbjen si më gëzuqës jo me ty, a? Unë me ty nuk jom tani e kesh. E që ajo, që ajo i ka ra ma shumë, saj për këta se videos. Nështëta, so keni qenë praneshëm në për dosma, ti përshi është flamur shumë i vogël pjesët dosmave, përmende që kjo ka qenë dosma e parë, për tash, so keni qenë pjesë e gzimeve të ndryshme familjare? Tash kem kërkesa ma shumë, rezervimet për vitin e arshëm janë matë mdoja, edhe tash për neja... Me bere qëta? Edhe për neja tash sezon dimnit, jem këgja mirë, me rezervime, me kontaktet ndryshme, edhe tash për naftojnë edhe menajgjmente ndryshme për oferta, për bashkëpunime, për shtu jem tu. E tash në Alnovic pak të menojnë ana ku përdojnë a me shkua, erdita me tonë. Sepse besoj ka pos faza ku ju keni dosht me qenë pjesë e menajgjmenteve, për nuk ka qenë mundësia. Nërso tash erdë koha u rëtullu topi, edhe tash për vjen koha me ju lutë. Po, apet kemë respekt për ta. Edhe pse na i kena shkru, nështë ka pos rase që ju kena shkru, ka pos rase që ju kena shkru, nuk në kanë injeru në është ta, po tash edhe me në shkru në kena respekt për ta. Nuk mojmi asë një notë. Ma herët e bërë në laf, thash ku i në kosët një vit, e pom një video, ta ku i në kosët një vit, ku i mësët, ta ku mujna me kona. Adin, që po të ndranë shumë e vërtit, por apo e thët flamuri veç pëse është në televizion, apo për një maske një hatër mbetje me ata që ju kanë injeru? Se të pakëtën me ta këthy mesajë nuk ushtën. Jo, nuk kemi hatër mbetje, nuk e di pëse apet edhe atyne më në mjëllo energji pozitive edhe atyne. Mi e thonë, okej, se nuk jeni veç jo. Sot jeni jo, nesër jim na, mas nesër dikur tjetër vjen, kështu që një fjole mirë nuk në kushtë kërkujtë. Po, pse po vesh në njejtë në videoklipe, se pak si vlezrit më ziju me ato tesha të kajtra. Na kanë kritiku dhe kolik, kështu që këna bashkë punu, po zdi, na... E kemë si pik dëpt, shumë kena qefë mu duk njejtë, bashkë. Pse? E kemë e me thone, ku sështë i liri, është flamurë. Ku është flamurë, sështë i liri, kështu që kemë qefë qaq njejtë mu po, që mos më dalu asë njëni. Mori Lira, po gjelozën gruja, ku je që me flamurin, ku përshkon që me flamurin? Ja, din që e kem për karriere, për tarme, është për mështetja e më, po, shumë. Cëllat janë planet tutje, qka planifikoni, sepse mirë ka thonë flamurit, që ku jemi kun vitin e kalun, ku jemi sot e ku do t'jemi vitin arqëm, ku keni me kun vitin arqëm?
qytar, domethënë për projekt që e përmend, është domethënë brenda javës mund të doni ose detë përfundohet komplet. Konga jonë e re, e cila është të bëm më shumë se coveri. Më shumë se coveri ka marrë promosa Halo më erëzakonshme. Domethënë është i ko Halo 2 ditë nuk i ko që e kena publikuar. Ka qenë vetëm refreni që është. Po, vetëm TikTok. Domethënë e ka arritur shifrën 1 milion ofër. Do më shumë ofër 1 milion çfarë. A kena kënaqësi na më ndëgjuat refren në fund të emisionit? Patjetër se po. Apo po keni qef një këngë tjetër me këtu? Po po, këtu. E kemi pa problem. Hajde, çat refren, që mendoa edhe na për jetën sociale. Hajde, mundeni këtu me këtu refrenin, pastaj këngën e fundit vazhdoni atje. Okej. At mungoj o shpirë, du me dit, am ke dash da i her, a ka vujte dhe zemra jote, si kur zemra jem. O, zët, me knu, mi knu vujtjes, e me kesh, vishte ju kom pota me thunë. Qa përna kroni për fund? Për fund? Po, kënu më apet një balat, masë është edhe kuha. Hajde, ju ndëgjoj me knaci. Falendirët shumë. Ndoshën vesh me këtë performance të flamurit dhe të ilirit, e përfundojmë këtë edicion të emisionit studio, duke shpresu që jeni ndot në aqën me gjithë shka që kemi siel edhe sot. Flamur, ilir, shumë për qafimin. Falendirët shumë që jeni kun. Ju ndëgjoj me shumë knaci. Kjo vësht vetëm një trakti, që s'mundesh me jetën dashni. Kjo vësht vetëm një trakti, që s'mundesh me jetën dashni. Da e cebra në ty pjes, një në gjallë e tjetra dhes. Da lupa këmë mendu, vësht i zot kujti me besu. E zemra në dy pjes, njëra gjallë e tjetra vëdes. Nda lupak me mendu, vështë të sot kujt me i besu. Me këto nuk qeshët veç. Kje ke pak maron. Këtu ketë ma serios. Kje pak maron. Po më duket që kjo kënë ke pregu flamurin. Halo se këta këtë një verëzion të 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 të